Përkundër protestave që pritet të nisin, ishpunonjësit e kompanisë Beralp duket se për këtë të fundit nuk do të ketë një zgjidhje sa kohë qeveria shqiptare nuk i kthen borxhin me anën e të cilit do të bëhet dhe pagesa e pagës kalimtare për punonjësit, siç ishte e cilësuar dhe në marrëveshje. Burime pranë kompanisë Beralp bëjnë me dije për Puka Televizion se ishpunonjësit janë të bindur se sa kohë kompania është likuiduar nga Ministria e Industrisë dhe ajo e Financave, siç është përcaktuar në marrëveshjen me sindikatën, janë likuiduar të gjitha detyrimet, ashtu siç duhet të jenë të bindur se sapo ky borxh të likuidohet, do të bëhet i mundur likuidimi me njëherëshëm i pagës kalimtare të prapambetur. Burime nga Beralp thonë se ishpunonjësit duhet të kuptojnë se faji nuk është i kompanisë, ashtu sikur se i kërkojnë sindikatës që të sqaroj pozicionin e kompanisë përballë kontratës së përbashkët, të nënshkruar nga sindikata, kompania dhe dy dikastere qeveritare, Ministria e Industrisë dhe ajo Ekonomisë. Ndërkohë edhe nën kontraktori RT Minerals ka reaguar lidhur me deklaratën e sindikatës për bllokimin e aktivitetit të fabrikës së pasurimit. Nën kontraktori thotë se prej fillimit të punës nuk i detyrohet asnjë punonjësi. Politikat tona po shkojnë drejt të futjes në punë me kohë të plotë të fabrikës, çfarë sjell dhe shtimin e punonjësve. Por nën kontraktori Beralp shton mutej se përballë çdo kërcënimi të investimit apo biznesit, vendimi ashtu sikurse për rastin e vjedhjes në Munell do të jetë i menjëhershëm dhe i prerë, duke ndërprerë investimet pa lejuar cënimin e mutejshëm të tyre me protesta apo çdo formë tjetër cënuese. Nën kontraktori Beralp kërkon strukturave shtetërore që për sa kohë është një investitor që i përgjigjet korrektësisht detyrimeve të shtetit dhe punonjësve sipas kontratës së punës, të marrin masa për vjueshmërinë e procesit të investimit në fabriken e pasurimit dhe minjerën e Munellës.